Am unë më përcjell drejt e dera ardhis? Ja, s'kanë. Po vaje. Ja, nuk. Am unë më drejt e dera? Patroni a direkt. Sigurisht mundeni më përcjell te dera. Tire. Shoj, i ndresh, kjo të me që shqipi mos mirë ti, i më shëllë mos që me vetë. Ta vole. Shala, po atë një zisë shkallë dhe vjena fa. Për tonë, shala. Shala. Mos rëmë të thamë, mos rëmë të kjo shumë. Mirë, i thola gjithë mirat, e më falë nësë të kam rëmë dhe qenë. Ja, më sëmë të vejtë. Ja. Unë që se këthesh dhe të besoj që këthesh, betejnë që i kemë mu leje është. Shpesoj, ti krysh me suksese, pa ma parasysh. Jeshtë me një. Ok. Mura dhe është diska që shumë. Draj më gëmë tjede. Ja, po do vish prapti, kur të vish, do vish në moment të jam lukët. Ha? Se të digje me një për me ushtarë jo. Të digjë. Unë të thashtë i gjohë para se ti, para se të fillon dhe prajme dhe rri e saj që kam thënë. Ej, mu se le bërë dhe petë. Leo, kemi nevoj për të këtu, mos në shgënje. Shkëtë. Se jam të shumë ljurë. Da, fej, prapo. A kje ma kinta një menjë kapo? Vejla, mështë si të këtë të këtë.